I nderuar dhe I dhemshur Bledar Avdia, ngushëllime. Unë nuk ju njoh dhe ju nuk më njihni. Nuk ju kam takuar dhe nuk më keni takuar. Tashmë jemi takuar së bashku në një dhimbje, por jo në mënyrë të barabartë. Dhimbja juaj është e papeshueshme dhe dhimbja ime është e zakonshme, por edhe e papeshueshme. Pasi dhimbjet nuk kanë njësi mace dhe nuk kanë peshore. Dhimbjet kanë vetëm rëndesë në shpirt. I dashur Bledar, sot për sot ju jeni shqiptari më I prekur, prindi më zemërshkuar. Ju jeni patrioti më I pandimueshëm dhe për këtë kam një dhimbje që nuk e them dot me fjalë. Ju jeni një prind që keni humbur gjën më të shenjtë të jetës, dritën më drejt të shpirtit dhe të familjes tënde, vajzën. Kjo është e pangushëllueshme. Ju erdhët në atë dhe të respektoni atë dhe unë krenarisht dhe të merrni prej tij, atë që mund ta dëshiroj të marr një emigrant. Zgjodhe bregdetën e jogut, sepse je ndër ato shqiptarë që e do dhe unë skaj me skaj, e centimetër me centimetër. Një birë si ti mund të doj adhuroj kështu, pa hile, pa llogaria dhe unë. Por morë plagë, morë një shpim të thellë në zemër, që nuk ka kohë që ta shëron dhe nuk ka fjalë që ta lehtëson. I dashur Bledar, jam në pikëllime si shumë e shumë dhe miliona shqiptarë, për dhimbjen tënde sot. Unë diçka më tepër, sepse tragjedia jote ndodhi në vendindjen ti me himar. Askush nuk do të donte dhe askush nuk mund ta mendonte. Ju erdhët në skajin ju gorta dhe u të merrni diçka nga kënaqësia e peizazhit dhe natyrës shqiptare në jug të vendit. Gati 4 dekada më parë, i mat në rrethana dhe kushte krejt të ndryshme, mori të njëjtën dhimbje dhe pësoi gati shembullisht të ngjashme tragjedi. Atëherë ai shkroi: "Vin mandata, s'ka kampana, zgjendet qyçe për të qarë. Shoqëria ka mbetur po ajo."